Mirë mëngjes së sërish të gjithëve, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, ora në këtë moment e 8:48 minuta. Në fakt, ditën e djeshme në datë 17 maj, ka qënë gjithashtu dita botërore e ndërgjegjësimit ndaj hipertensionit. Dhe kryefjale kësaj interviste do të jetë pikërisht hipertensioni. Me ne në studio është doktoresha Elona Dado, kardiologe Spitali Hygieja. Mirë mëngjes, mirë se vini, doktoresha. Hipertensioni ndryshe vrasësi heshtur. Pse e konsiderojmë kështu? Do ndryshojmë nomenklaturën, së është aq i heshtur, është shumë i dukshëm për ata që kalojnë dhe përjetojnë, por në sensin që duke qenë se është faktor riziku madhor dhe ndërkohë dhe i modifikueshëm, dhe që mbart një sëmundshmëri dhe mortalitet shumë të lartë për popullatën, mund edhe që ka disa faza të cilat pacienti nuk arrin tipikasi dhe nuk e kupton tamam. Këtu ka shumë rëndësi pastaj. Kur themi nuk e kupton tamam, ngatrohem me diçka tjetër, jo, nuk e vlerëson, jo vetëm kaq, po nuk e vlerëson, mund ta ngatrohem me diçka tjetër, por nuk merret, nuk jep tamam rëndësi simptomave të dhimbjes kokës, marrëmendjes, të një ndjenje rëndese në tru, varet në rëndese në kokë, e cila shpesh herë në prapasken ka një tension mbi shifrat normale, për cilën ti duhet drejtohesh te mjeku dhe duhet të marrësh orientimin e dur. Ajo që është shumë e rëndësishme, unë prandaj thash që është faktor i madhor i rrezikut për smundje kardiovaskulare, do të thonë këtu përfshihet zemra, truri, veshka, por që është i modifikueshëm. Është i modifikueshëm sepse varet nga ato faktorë të cilit jetesës që në fakt janë të modifikueshëm një pjesë, që është jeta sedentare, duam pirja, mënyrat e ushqyerjes, stresi psikofizik, dhe nga fakti që sot ekzistojnë medikamente shumë efikase, të cilat janë dhe shumë të kollajshme për të marrë, se mund të merren vetëm një herë në ditë, dhe që aty kur duhet, në ato shifra që duhet, nëse pacient fillon mjekimin, mund të parandalojë pasojat madhore. Ka edhe një diçka shumë të rëndësishme, që hipertensioni është jashtëzakonisht i përhapur në popullatë, është faktor, është smundja numër 1 e raportuar në Amerikë, por flas për Amerikën sepse aty dhe evidenca shumë e saktë, por edhe në shtetet me nivel socioekonomik jo aq të zhvilluar, prapë është një nga faktorët, një nga smundjet kryesore. Pra, në këtë moment që flasim, mendohet që kemi të bëjmë një përqindje që shkon 30 deri në 35-40% e të rriturve që vuajnë nga tension, dhe kjo përqindje rritet me kalimin e moshës. Për te i moshës 60 vjeç, përqindja e pacientëve të smur nga hipertensioni shkon te 60%. Pra, duke pas parasysh sa i rëndësishëm është numerikisht dhe sa i rëndësishëm është vetë si smundje për të dhënë për pasojat që ka, atëherë nga pikpamja e shëndetit publik zë një ngarkesë të jashtëzakonshme. Pra, do një moshë caktuar tensioni apo ndikohet nga mosha, me rritjen e moshës rritet përqindja e pacientëve të smur. Por shfaqet e hipertensionit fillojnë që në moshat hershme. Ka një histori natyrale që mendohet për mënyrën se si shfaqet tensionit, që është shumë interesante për thënë që para hipertension fillon që në moshën 10 deri që nga mosha 10 deri në 30 vjeç, domethënë çfarë thon para tension, shikojmë vlera relativisht më të larta, 130-80. Dhe këtu kjo është e lidhur kryesisht me hedhjen e zemrës. Nga mosha 20 deri në 40 vjeç, po flas gjithmonë për një histori natyrale, jo të deformuar, nga mosha 20 deri 40 vjeç kemi të bëjmë me hipertensionet fillestare që kanë në bazë rritjen e tonusit të arterieve. Këtu stili jetesës që vlen për çdo fazë të hipertension, por këtu stili, sidomos në këtë stadium të jetesës mund ta rikthej tension në shifra normale, të quajtur optimale. Pastaj kemi hipertensionin e instaluar, që kap kryesisht grup moshat nga 30 deri 50 vjeç, dhe për tek kësaj moshe është hipertensioni që ka dhe komplikacionet të ndërlikuar, ku kemi prekje të organeve fundore, që është zemra, truri, veshka, këmbët ose ansit. Pra, ka një ecurinë natyrale të cilën ne mund të ndalojmë në përmjet stilit të shëndetshëm të jetesës, që duhet ta di tashmë çdo njeri, nuk është problem thjesht takimi me mjekun dhe informimi, dhe në një moment të dytë, nëse i adresohemi
mjekut familjes ose kardiologut, mjekut internist, atëherë kemi në këtë moment ka shumë bëj fillimi mjekimit në ato shifra që mjeku mendon që duhet filloj mjekimi. Po, përqësisht nga simptomat ato më të zakontat, më të shpeshta, cilat janë? Ndjenja e rëndesës. Shumë njerëz thonë që kam një ndjenjë rëndese. Dhimbja kokës, kryesisht në pjesën e pasme të kokës. Një kategori njerëzish ndjenjë shtrëngim në gjoks, që imiton tamam dhimbjen që mund vjen nga problemet të mos furnizimit të mirë të zemrës me gjak. Ka dhe një kategori pacientësh të cilët nuk e ndjenjë fare, sepse kam vite e vite që vuajnë nga tensioni, dhe që në një ekzaminim rutin për arsye të tjera, verifikon shifrat lartë të tensionit. Duhet thënë që kur flasim për përcaktim ose definicion të një pacienti hipertensiv, nuk nisem asnjëherë nga vizita e parë, sepse gjatë vizitës së parë mund të kemi shifra mbinor, po duhem bërë mbi dy vizita, mbas e vlerësimit fillestar, dhe të mesatarizohen shifra dhe që ne realisht të identifikojmë ata pacient të cilët janë hipertensiv dhe në varësi të shkallës të tensionit dhe të përcaktojmë modalitetet. Si duhet i trajtojmë. Juve këta lloj pacientësh i merrni më njëherë në monitorim, keni ekzaminime, cilat janë? Atëherë, po. Janë ekzaminime invazive, domethënë çfarë? Jo, janë kryesisht është çdo gjë në varësi të problematikës edhe të smundjeve të tjera që mund të ketë pacienti. Po nëse kemi pacient që vjen për herë të parë sepse ka ndjer kohët e fundit që ka shifra më të lartë tensionit. Atëherë fillohet me një panel analizash që kanë bënë me analizat e veshkës, si është azoti, krati, mëlçia, yndyrna, që janë gjithë faktorë që tregojnë si ka ndikuar tensioni në organet fundore, por njëkohësisht, siç është veshka, por njëkohësisht, nëse kemi faktorë të tjerë rreziku që mund të mbivendosen tension dhe që mund të bëhet një problem, një bar për trupin, bëhet një ekozemre, për të parë çfarë ndikimi ka pas tensioni në zemër, sepse ka ndikimin e tensionit në zemër ekografikisht vlerësohet shumë mirë, shikohen muret e zemrës si janë, aorta dhe veti të tjera të karakteristikat e zemrës. Është rekomandueshme një eko e veshkave për të parë veshkat, gjendrat mbiveshkore, arteret renale dhe mbarësi tension bëhet edhe një vizitë me okulistin. Gjithmonë në varësi të shifrave, pra ju morët e rastin, jo rastin tipik, po ju morët e rastin kur duhet bërë një vëmendje e veçantë. Po jo edhe rastet tipike. Edhe në rastet, edhe në shumicë ekzaminimeve që përmenda, është një rast që vjen për herë të parë, ashtu, që shikon shifrat të tensionit mbinor. Dhe pastaj për kurimin çfarë mund të themi? Përdoren përgjithsisht pilula apo në varësi të gjendjes, në varësi të cilit organit që mund të ketë prekur? Ka për kësaj, në lidhje me pyetjen, ka rekomandime të qarta. Do me thënë, nëse verifikon një pacient i cili është hipertension i stadit të 2 dhe të 3, që unë po flasë specifikisht me shifra, hipertension i stadit 2 është kur tensioni është mbi 160 deri 180, janë shifrat larta. Hipertension i stadit 3 është kur tensioni lartë, ose njerëzit thënë se tensioni sistolik, po se shumë në popull njive tensioni lartë dhe tensioni zemrës, duhet që të kuptohen pra. Nëse kemi tensionin e lartë të parin, mbi 160 dhe 180 dhe mbi 180 dhe tensionin e zemrës, ose atë që ne i quajmë diastolik, mbi 100, fillohet direkt mjekim, sepse vetë vlerat e tensionin ty të klasifikojnë në pacient me rrezik të lartë. Kemi popull shumë interesant që për lekët nuk përdorim trejat, por flasim me vjetrat, për tensionin bëjmë të kundërtën. Pra në qoftë se e ke 18-10 do nisësh patjetër. Patjetër, dhe në qoftë se e ke 16-10, pra nga 16 e sipër fillohet më njëherë mjekim, sepse vetë shifrat e tensionit të klasifikojnë në një pacient me rrezik të lartë. Dhe duhet që brenda 3 muajve të arrish një kontroll të tensionit. Fjala shumë e thënë kontrol, për moshat nga 18 deri në 65 vjeç duhet një shifër të mbrihet në një shifër të 13 me 7 deri në 8 ose 130-10. Për mbi këta mosha, mbi 65 vjeç duhet mbrihet një shifër midis 130-139 dhe 70-79 për 3. Duhet pak më shumë me një të kesh këtë pikësynim. Ju e thatë që në fillim bisedës, ndrimi stilit jetës,
Është shumë e rëndësishme. Gjë që do të thotë që përshkruam një pacient i cili jetë bënte një jetë sedentare, që duket abuzon pinë një cigare, një gotë rakije, një gjë, domethënë, edhe mund të jetë pak i diamosur dhe shef gjithë ditën televizor që e fevziu. Domethënë, ky njeriu është kishte predispozuar për. Dhe ndrimi i stilit të jetës do të thotë që të çosh pak më herët, të shovësh kelin televizor, e fevzion, dhe dalësh bësh shëtitje, të ushqesh ndryshe, të tejesh dorë nga veset, dhe më diçka e tjilë. Po. Kjo është absolutisht kjo, dhe është rekomandueshme për të gjitha stadet, do më thënë, që kur shikon një, atë që ne i quajmë prehipertension, pra shifra mbi 130, po që s'janë hipertension i pasër, deri në stadet finale, në ato që thash stadi pari, dytë e tretë, stili shëndetshëm i jetesës është i rekomandueshëm në mënyrë absolute. Për hipertensionet e stadive të larta bashkëqërohet me mjekim, për hipertensionin stadi të parë bëhet një klasifikim. Nëse pacienti nuk ka faktor të tjerë rreziku, mjaftojmë me kaq për një periudhë 3 deri në 6 mujore. Japim kohë, nuk fillojmë menjëherë mjekim. Nëse mbas asaj periudhe shikojmë që tensioni nuk është vënë në regjim, dhe ndërkohë dhe pacienti nuk e ka respektuar ashtu siç duhet, sepse është duhet ky regjim që sapo thatë ju, atëherë fillojmë medikamentet. Pra, por mjekimin është e rëndësishme që ta të vazhdoi në, domethënë, në periudhë kohore apo mjafton që situata përmirësohet dhe mbahet nën kontroll edhe. Faleminderit për pyetjen. Për hipertensionin që në përgjithësi janë të instaluara, mjekimi kur fillohet, teorikisht duhet vazhdohet. Gjatë kohës mund modifikohet. Në varësi të vullnetit të pacientit, sa i kujdesshëm ka qenë stili i jetesës, se mund të reduktohen shifrat dhe reduktohen në këtë mënyrë edhe doza e medikamenteve dhe numri medikamentë që marrim. Ndërkohë që në për hipertensionin e stadit parë, që nuk është aq agresiv, kemi pasur raste dhe dihet dhe njihet, kjo është një gjë që s'ka të bëjmë thjesht me eksperiencën individuale, që vetëm inkorporimi i stilit shëndetësor të jetesës e ka shkëputur nga medikamentit. Por teorikisht, kur fillohet medikamenti, perspektiva është që do vazhdohet. Nëse do marrësh një kokër, unë kam gjelë të periudha adelatit, nëse do marrësh një kokër të kësaj natyre, pastaj mund të bësh gjysmë kokër, si që edhe kokërë. Ose nuk e heq dot fare. Për një kategori. Pjesa tjetër nuk e heq dot fare, pra do që. Nuk e heq dot fare. Megjithatë nuk është në një mjekim i bezdisur, domethënë sepse është dhënë shumë prioritet hipertensionit për këtë arsye që ne sapo diskutuam për shkak të mortalitetit, morbiditetit, pra shmueshmëritë, vdekshmërisë dhe përqindjes madhe të popullatës, sepse aderenca me terapinë është problem, nga që një pjesë e madhe pacientëve janë pacientë të rinj, njerëz që shkojnë në punë, që janë të angazhuar dhe nuk e kanë mendjen tek kokrat, kështu që tashmë ka ilaçe tani shumë të mira që mund të merren vetëm një herë në 24 orë, do më falësh, po dhe kombinime shumë të mira që në një kokër merr 2 ose 3 dhe e merresh. Janë është bërë një revolucion në këtë pikë. Po. Ju përballem me njerëz që kanë vese. Po. Dhe njëri e ka qenë vese, me thon drejtën, thotë pse të jetojnë tani pa këto e kështu me radhë, domethënë. Me siguri këto fjalimet e njerëzve me vese ju i njihni më mirë se unë. Por, shpesh herë, për që ta heqin ata vesin, ju bëni dhe kompromise, në më në thonin, për mirë, tani, okej, mos pi shumë, për një gotë verë në ditë mund t'a pish, të më. Të kjo gota e verës, një zgjith historia, sepse a i pi një shishe, në tot ka thënë doktorit. Gjdo individ është përgjigjës për jetën e vetë. Okej. Kjo është gjithë diskutime. Neve mund të bëjmë kompromisa me shëndetën, është e mira mos bëhet. Absolutisht nuk është e mirë t'i është pedant. Edhe me pacientit duhet kuptoj, duhet edukohet, gjëra duhet marrë me shkall, heqim dorë nga ditë shka, dhe me thonë, të heqim nga fillimisht nga duhani, pastaj nga alkoli, por që të japësh orientime të cilat nuk kanë bëjnë me evidencën, është e gabuar nga doktori, pastaj se qëfar vendos pacienti është e drejta e ti. Pra, doktori ka përbërë që të thotë, nuk është se ka në i doktor në botë që të thotë... Dhe nuk duhet me bërë kompromis me atë që duhet të thonë, se është shumë rëndësishme jeta, e vërteta asaj që dimë, sepse evidenca ndryshon, lidhë me alkoholin njerë një kom, para të se këthu është një teke, një tashi, udhërfusit e fundi, nuk ka asë një
përcaktim sa si orë të saktë se kush është dëmi individual i pjesë. Jej, do të thotë që personalisht mund të jem, mund të rregohem fleksibël me gjëra të vogla, por jo me gjëra të rëndësishme. E kuptoj. Baziket. E kuptoj. Po për këta persona, të cilët përdorin metoda alternative dhe hudra ma ul, ma ngre tensionin në këto raste. I vlen për hir të vërtetës, gjëra të vogla vlen për njësi të caktuar kohe dhe për nivele të caktuar tensionit. Nuk do të zgjidhë as hudra, as limoni, as diçka tjetër problemin e pacientit me tensione të stadit të 2 dhe të 3. Një pacient i cili është në kufi, stadi parë, që në pjesën më të madhe të kohës është i qetë dhe bën një krizë hipertensive dhe metodat alternative kam njifen dhe ndihmojmë për momente të caktuara, por jo për të zgjidhur në mënyrë afatgjatë problemin. Njerëzit duhet ta kuptojnë që tensioni, nëse fillon, ka tendencë të jetë aty. Aktiviteti fizik 60 minuta në ditë, reduktimi i marrjeve, i ushqimit, reduktimi i kripës, e rrit shumë perspektivën për qënë për një kohë sa më gjatë me vlera normale të tension, dhe këto pasaj problemet bëhen sporadike. Do të thonë një tip si puna ime që po fut pasiqeri, mbetet peng, do të thonë ka probleme nesë pas nesë. Në qofë se është vetëm kjo, nuk e për të pas probleme. Në qofë se kemi edhe gjëra tjera. Jo, kjo dhe njëherë në kaq kohë, do të thonë, kam i shok të ngush, që është, ka një nga pasiqerit më të mëdhaja në Tiranë, po e takoj rrallë. Dhe po e takova. Po e takova takimet gjithë nga pasiqeria. Që ti bëjë, enesit nuk kam që ti bëjë. Sigurisht që ëmbëlsira nuk janë fare të rekomandushme, po njerë në kaq kohë, kur njerë ju do të qioj të qka. E, marve. Si jemi asë njerë kaq fanatik, nuk është. Ja është mos jenë në përdit shmëri. Falemderit shumë. Falemderit. Jeni e mirë pritur dhe falemderit që na i shpjegove këshu kaq mirë. Kaq thjesht. E kuptuam. Jo për si borëm, po për mua se do bita jo mosha që tha doktor Esha, pak nga pak, jo këtë me revandë. Parandalimi me ndoj që është kryefjala e mjekësisë, se pastaj dhe ka një, sa më shumë të ashtu pacienti momentin kur smuret, aq më mirë është, sepse si doj që tjetë në momentin që ne fillojmë mjekimet, ndërhymë, prishën ato ekuilibra natyral, trupi njeriu është i mrekullueshëm, ne duhet ta vlerësojmë se tillë dhe parandalimi është shumë rëndësishëm. Dhe është klasifikimi kryesor i hipertensionit vjen nga një takim i, do më thënë, a i mbetet si baza në 2003-shën që është në Amerikë, dhe po të shikos të nomenklatur, është një nomenklatur e gjatë, por shumë me vënd, dhe thot, takimi 7, 7th meeting of joint committee për parandalim, zbulim, vlerësim dhe trajtimin e hipertensionit. Pra, janë të gjitha këto shumë të rëndësishme, se thelbi është në moment që ne trajtojmë tensionit, shumë mirë po të parandalojmë, po edhe nëse i trajtojmë, parandalojmë dhe një gamë të madhe smundjes tjera të cilat i komplikojnë jetën individit, familjes, shoqërisë dhe janë një barrje zakonshme. Kështu që sa më shumë ta parandalojmë. Shumë faleminderit doktor. Faleminderit doktor Esha.